Gjendja e gatishmërisë divizionit të Kukësit është plotësisht në përputhje me situatën e zhvillimeve në Kosovë. Konkretisht, divizioni i Kukësit ka në një vëzhgim të përhershëm të gjithë vijën e kufirit deri kuptohet më than kufirit shtetëror. Për të parë mundësinë e grupimeve shtarake nga ana tjetër. Ndërkaq, është plotësisht në gatishmëri divizioni në të gjithë strukturat e tij.